Një ekspozit fotografike me ndërtime tradicionale në krahinën e Krajes është hapur në rrugën muzeale të Gjuhadolit në vazhdim të aktiviteteve për ditën botërore të muzeumeve. Janë imazhe të shtëpive qindra vjeçare të fotografuara e përgatitura në kujdesin e shoqatës Kraja, në përgjigje të ftesës së bashkisë Shkodër dhe drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore. Të ndërtesa janë aktuale dhe fotografit paraqesin gjendjen ekzistuese të këtyre ndërtesave. Por ndërtesat kuptohet që kanë qenë më përpara funksionale dhe kanë pasur përmbajtje edhe të tjera, edhe estetike dhe arkitekturore. Sa të ndërtesa janë pothuajse të gjitha të braktisura dhe fotografit paraqesin gjendjen ekzistuese të vlerave historike dhe vlerave kulturore të këtyre ndërtesave. Këto realisht paraqesin trashëgiminë ndërtimore dhe kulturore të Krajës. Kraja thekson se këtu ka objekte deri në 1000 vjeçare si që është kisha Krajes. Si pas gërmime arkeologike, i përket dikon rrëth 1000 vjetë, është kisha Krajes, po aja duhet kuptohet që ka shtrezdime tjera më të vjetra që mund përkoj ma vjetër se sa 1000 vjeçare. Për arkeologun e drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore me qendër në Shkodër Helidon Sokoli, ndërtimet tradicionale të Krajës janë shumë të rëndësishme për sa i përket arkeologjisë, ndërkohë vetë ajo krahinë është një peizazh shumë interesant. Kraja është një nga krahinat e cila mund të pasqyrojë mirëfilltazi atë që ne e njohim si arkeologjia e peizazhit. Kraja, pavarësisht se ka një braktisje vitet e fundit, ruen goxha mirë i gjithë ansambli arkitektonik i fshatrave. Shpijat prej guri, kaldrëmet, shtigjet, kapërcyllet, muranat, ndarjet e tokave me mure, ublat pra, sterat e ujit, çdo gjë që bën në atë aspektin e ansamblit të një peizazhi arkeologjik të mirëfillt që nga mesjeta deri në ditët tona, ruhet shumë mirë në kraj. Kraja ngrihet në perëndim të Shkodrës përtej zogajve në zemër të malit të Brigjeve dhe Liçenit. Deri në vitin 1913 ajo ka qenë pjesë e rajonit të Shkodrës, vit kur konferenca ambasadorëve në Londër ja futi Shqipërisë, ashtu si shumë treva të tjera shqiptare dhe ju aneksoi malit të zi e Serbisë.